Thot Allahu Zotë, inna balawnahum kama balawna ashabal qaryati. Thot Allahu Zotë, ashabal janna. Thot ne ata kina mi sprovu. Thot ne ata i sprovu. Ashtu siç i sprovu personat e kopshtit. Pronarët e kopshtit. Kush ishin këto pronarët e kopshtit? Pronarët e kopshtit kanë qenë disa vlezër. Thu që kanë qenë tre vlezër. Disa komentatorë të Kuranit kanë përmend, siç është Ibn Kethiri, se thotë këta vlezër kanë jetuar në Jemen. Parafërsisht 10 deri 12 kilometra në largësi prej vendit Sana'a, në vendin e quajtur Darwan. Sot e sot ki vend njihet në Jemen. Këta djem kanë qenë, dhe thot, djem të një babe shumë devotshëm e shumë të mirë, shumë musliman, i cili ka pas një kopsht të madhë, një bafshë të madhë, një artë të madhë, i cili person përmendet në disa hadithe, i cili person në gjatë tërë jetës së vetë bereqetin që i ka marrë prej tokës se ka ndonë tre pjesë. Një hisë të bereqetit e ka rujtë për vitin arshëm, e ka dajtë si farë. Një pjesë tjetër e ka ndonë për tanë vitin me pas për vete, për familjen e vetë, dhe pjesën e tretë e ka ndonë sadaka për fukara. Sadaka për fukara. Disa djetarë kanë mendimin se kjo është personi i përmendur në hadithin që përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tek bëni Israilit për personin i cili ka dalë në qiell, ka dalë në një udhtim në shkretir, ku ka qenë thatësi e madhe dhe në qiell e ka ndinjë një zonë, ty i thon dikush mjegullave, shkoni te kopshti i filanit. Dhe ky fillon me përcjell ato rrejt, mjegullat, derisa ato rrejt vinë te kopshti aty filanit dhe çka fillon me rashi. Mit di shkretirës, dhe gjën këtë zonë, dhe hinte ai kopsht, ajo bafshe, dhe ai natyresht si musliman i mirë, si njeri i mirë, thot mirë se erdhe, dhe thot ajeti filoni, thot unë jam filoni, thot në dëgjova emrin tanë duke u përmend në mes të shkretires në qelë, thot plus për hirtë zotit të regom se qëfar vejpre ban ti, që dikush me ta përmend emrin në qelë dhe mi urdhnu rejt me artë të bafshja jote, e të bafshja jote mes të shkretires me rashi. Tha, nuk bëj kur gjo, veç këtë pun di me vo. Bereqetin që e marë prej tokës, e ndojnë tre pjesë. Një hise e ruj për farë, për me mbjedh vitin arshëm, një hise e ruj për vete dhe për familjen teme, dhe hisen e tretë e shpërndaj për fukara. Kështu tha unë jetoj? Hem për farë, hem për me hongër, hem për fukara. Dhe Allah o Zogjel, inna belonahum kema belona ashab el gjenne. Sot na këta i sprovum, ashtu si i patën sprovum, pronart e arës, e bafqës. Si i sprovoj këta Allah o Zogjel? Tha, it aqësemu le jasri munnaha musbihin. Sot sepse këta u betun, banën bejë. Se kanë me ardhë herët në Saba për me mbledh tokën, për me mbledh bereqetin. Wala yastathnun, dhe Harun me thonë, nëse dënë Allahu. Thanë, nëse në Saba kina me ardhë herët, mos bihin herët, shumë herët, për me mbledh bereqetin. Wala yastathnun, dhe nuk thanë, insha Allah, nëse dënë Allahu. Nëse dënë Allahu. Pse thanë kështu? Thanë kështu, sepse këta të tre vllazët u mbledhën dhe thanë, baba jon, sa konë të mamë me mendën. Bukë fali kështu për mendë disa komentatorët. Disa komentatorët. Dhe na thanë, kina me shku shumë herët në Sabah. Para se me dollë Sabah, me marë kitë bereqetin, që kur gjohë më s'ti apra, kitë për vejti me marë. Balë më baba jonë sa vjetë, ka dhonë sadaka, sadaka, sadaka. Na si vjetë, së shtash ne imi tre shikimtarë, baba vdicë, a i buri i mirë vdicë. Thanë dhe kretë tokën, kina kitë bereqetin, kina me marë për vejti. Herët në Sabah, dhe nuk thanë nëse donë Allah. Thotë Allah, fe ta, fe alejha ta, i fëmë mirë rabbik, vë hum na imun.
thotë Allahu Azza wa Jalla, dhe natën, natën, erdhë një smuje që Allahu e dërgoj ata duke qenë në gjumë. Duke qenë ata në gjumë, Allahu dërgoj një smundje, e cila smundje goditja atë bereqetin, dhe nuk mbet asë gjumë nga i bereqet. Thotë Allahu Azza wa Jalla, fa asbahat kas-sarim, thot, dhe bereqeti, toka, ara u bo, kas-sarim, as-sarim, sikur sarim, i tha. Qka sarim? Sarim është kur ta mledhesh bereqetin, ata që kanë punu ndë njërë me tokë e din, kur shkon e mledhë bereqetin, më shku mas në dy javë, e shese ketë tatësi është në ato, se s'ka bereqet, u ka marë bereqetin, dhe kanë bëjt vetëm dhe ato degët e thata, që më staj dhe thot, ato që e punën arën du të me laru apet, për me mbjet për sëri dhe thot, atë tokë. Thot, mbet toka ashtu sikur e shkrejt. Mbetet e shkrejt toka kur ta mledhish. Thot Allah, bafë që atinve që ishte përplot me bereqet, përplot me të mirat e Zotit, mbet e shkrejt. Disa komentator kanë thonë se në këtë bafë që ka pas të mbjelt, rush. E disa ka thonë diçka tjetër, ajo nuk është me rëndësi, atë sa është me rëndësi, se toka e bereqetshme, e cila ka qenë përplot me frute, dhe pemë dhe perime, çka të cilën kam pas plan nesër me shku me mledh, Allahu Azza wa Jalla brenda natës, e shkatërrohet. E zhdukjat. E zhdukje dhe nuk mbet asgjë prej asaj. Vetëm pse vendosën dhe planifikun, mos me i dhonë kur gjovë ka ras. Mos me i dhonë kur gjovë ka ras. Dhe këtë e thamë, subhanallah, si qërish, kur lexosha këtë koment, thash, la ilaha illallah, sa të mirat Zotit i kemi na, hatri fukarave. Sa begati Allah në e ka dhonë neve, zënginave, hatri fukarave. Pse kemi dhonë ati, Allahu dhe të thesh në e ka këthi neve. Ja kemi dhonë një ati, Allahu në që në e ka këthi neve. Hatri fukarajës. Pse i ki dhonë ti ati, Allahu ti ta ka këthi të qënë fesh ma shumë se sa që i ki dhonë ati. La ilaha illallah. Sa të mira kemi hatri fukarajë. Sa begati i gëzajmë hatri qatimve që s'kanë kur gjonë. Ndështë ta as bukë s'kanë me hongër, ama hatri i ndo një lutës se atimve, Allahu azze ve gjelë, na e gjithë të mirësi dhe begatineve. Dhe shiqoni njeri o kur të bëhet, a shderë, kur të bëhet i tilë, që shdo se në me marë, do në me marë për vejti. Si qka i ndodhë, Allahu ja merë gjithë pasurin. Sa e sa pasoniki, si që kanë qenë këta, që kanë pasë shumë bereqe dhe shumë begati prej Allahut, shkaku se kanë nënçmu fukaran dhe kanë vendosë, mos me bo mirë fukarasë, Allahu ka marrë gjithë pasurinë atë. Kanë betë të shkret dhe shkret të nesër. Mbrenda një natë. Respektoni fukaran. Ndihmoni fukaran. Sepse vallahi, shumë e shumë mirësi që i kemi dhe gëzojmë, janë hatri i qatimve. Dhe dije se, po të mos kishin qena të fukara, ndoshta nuk do të kishmi pas gjithë të mira që i kemi. Dije se po të mos kishin qenë ato fukara, nuk do të kishmi pas ku me bo mirë o vazi. Nuk do të kishmi pas ku me dhonë sadaka. Dhe dije fort mirë se në momentin që jep sadaka, vallahi, çdo kush, çdo njëri që ka dhonë sadaka e ndin ketë, e ndin një flatë, një freski, një knaci në zemrën tënde. Jep fukaras, lenohësh, e ndin vetën fort mirë dhe shumë mirë. Dhe këtë e din çdo kush që ka dhonë sadaka. Sko të pagu me kjo, me kur gjon. Ku shu bo se vep që ti mura atu, mu lenu, me ndiket knatësi, a i fukaraja. Që si ka 5 bon, kam në gjep, pse ja ke bo një të mirë, Allahu, ta ka bo një nasip me pas një freskin zemrën tënde. Hatri një fukaras, hatri një personit që nuk ka kur gjon, dhe nuk pasedon asgjë. Allah në bëf nga ta, që i dojnë fukarat, dhe ndihmojnë fukarat. Thotë Allahu Azza wa Jalla, Iyakum wal ma'asi, innal 'abda la yudhnibu dhanba,
fejuhremu bihi riskan këtë kene huje lehu. Thot për nga mberi s.a.s. largohun i gjunaheve, largohun i mëkateve. Sëpse me të vërtet, Allahu Azza wa Jall, robrit e ti privon nga, nga disa mirësi dhe nga shumë mirësi të cilët i ka pas gatshme për robët e vetë, kur ata bëjnë mëkat. Pra robi kur bënë gjuna dhe mëkat, e privon vetën nga të mirat që Allahu i ka përgadit për atë. Ko mund si me ko një mirë e përgaditme, e gatshme për ti, shoku një mëkatit që e banë, Allahu të ndalë atë mirësi dhe atë begati. Shkoku i një mëkatet që e banë da një fukaraje, një nënçmimi që e banë ati, Allahu edhe ti të privon nga i mira e ti. Sëse ti si a e pa ti, Allahu s'ta e pëti. Ti si ndihmon ati, Allahu s'të ndihmon ti. Dhe dini, si që thot për nga mejë dhe sallem, inë Allahe fi auni l'abdi ma kene l'abdu fi auni akhihi. Allahu është në ndihme në robit të vetë, për deri sa robit është në ndihme në vlaut të vetë. Për deri sa im ndihmon të vlasnive tu muslimanve, Allah dhe ty të ka me ndihmu. Allah është në ndihmën në tante. E kur Allah dhe ka me të ndihmu, s'ka kush në përkom dhe s'ka kush e hum madhe dhe pasurin tante. Pra dini fort mirë se kjo rast, kjo ajet kuranor, që përmendet është mësim për gjithë njerëzimin se sa e sa bereqeti na vjen neve dhe e gëzojmë në hatri fukarave. Dhe këta vlezër, vendosën që mos me ndihmu fukaras dhe kur shkum saba me mbledh bereqetin e pan se ara e tymve pas kam bejt e shkret. Thëtë Allah vazhë gjenë në vazhdim fetene dhe u musbihin u qunë thëtë herët ata dhe fillun me thirë një një qetërin e nikdu harthekum e nikdu ala harthikum in kuntum sarimin. Thana ta, hajde, quni ma shpet, qëmë të ara, dhe, ta mblidhmi bereqetin, ama qka, ishin duke fol, ka dale. Qëmë ma shpet, qëmë ta mblidhmi bërë. Kështu fërqin me zvejt. Pse, mos të një ndë një fukara. Fërqin me të përshpërit me njëri tjetërin. Ka dale. Mos të një kërkush, se janë të shku me mledhë bereqetin. Kjo është vesi keq, njeri me fol, me tjetërin që pa qa pa qa. Ka dale që mos tanin tjerit. Në mesin e gjematit, nuk folet ashto. Dhe njeri jo, i cili, apo të cilët Allah i ka dhonë bereqet dhe mirësi, nuk im shef mirësi dhe bereqetit Allah që e ka dhonë. Dhe mundot të shfaqata, dhe të jetë destinacion ku njerëzit kanë mu drejtu kur kanë nevoj për atë. A kini po disa njerës fatkesish me gjithat mirat e Allahut hjekin. A i dini pse? Që njerëzit më stadin se Allahut ju e ka dhonë pasuri. Mos t'ju lipin. Allahut ju ka dhonë pasuri me ble i shpi 10 kaqe a jeton me qira. Mos ta di njerëzit se ki ka pare. I ka dhonë Allahu mundësi me ble kjerë më të rritë dhe më të mirë, a shkon hec me gofë njëshë. Shembol, pasa. Me kjerën më të lirë, më të thjeshtë, që njerëzit mos ta din se ka që mos t'i lipin. Mos t'i ndihmoj e fukarave. Mos t'i apes dhe qatë. I adhëm billa. Allahu ka njerëz të cilët kështu e jetojnë dhe fitojnë pasurin. Allahu ja ka mundësu që halal me fituat pasurin. Por ai ka vendosë dhe ka ndalu vetës që të mos i banë mirë askujt. Allah në rrit nga këto vese dhe nga këto gjeste. Allah o zëgjel, thot, si shtot për nga mejë dhe sallem, inë Allahë, idha ena me abden, ju hibbu e jera ethere ni amihi ala abdihi. Thot për nga mejë dhe sallem, sa Allah o zëgjel, kur një robit të vetë i jep mirësi dhe begati dhe pasuri, Allahu gëzohet kur i shef shenjat e mirësive dhe begative që Allah e ka dhonë ati në atë person. Allah, kur të ka dhonë pasuri, vishën si pas pasuris që e ki, jetën në shpi si pas pasuris që e ki, posedoj e kere si pas pasuris që e posedon. Allah u gëzohet kur i shesh shenjat
e pasurisë që ta ka dhonë ajtë të ti. Gëzohet Allah, kur ishe mirësit dhe begatit të dukshme në trupin tëndë dhe në vëgjudin tëndë. Nësë banë për buzës e të mirave të Allahot, për shfaqit mirat që Allahot të ka dhonë. Si që ledzova në namaz të suret të duha, ku Allah zë dhe thotë, wa emma binim me të rabike, fe hadith, kur ordnam për nga mejës a sërëm dhe i thotë, dhe më të mirat e Zotit që Allahot të ka dhonë, shprehu, kalzit mirat që Allahot të ka dhonë. Thuj, po, Allahot ka dhonë në rizk dhe pereqet, dhe jam i knash me atë që Allahot më ka shkryt rizk, dhe këto të mira shfaqin në trupin tënd dhe në mjedisin dhe rrethin ku jeton. Thotë Allahu Azza wa Jalla: "Fantalaqu wa hum yatakhafatun." U nisën me shku të ara, wa hum yatakhafatun. Dhe folshin me zvete kadale, po shpëritnin me njëri tjetrin, që mos t'inin fukarat. Sepse ata e dinin se fukarat janë mësu që në ditën e korjes me ardh dhe me marr hakin e vet nga kjo ardhë dhe nga kjo bafshe. Sepse ishim mësu me babën e këtinve. Me vite, me i gëzu bereqetet dhe mirësit e kësaj arës. Wa gadaw ala hardin qadirin. Wa gadaw ala hardin. A është qadirin? Wa gadaw ala hardin qadirin. Apo? Thënë, فلما راوها قالوا انا لضالون dhe këta thot Allahu Azza wa Jall këta kur shkuan te ara ala hard e pan dhe u befasun dhe u mërzitën shumë kur e pan se toka dhe bafqa është e shkret dhe nuk mund të shin kur gjohë me bo dhe nuk mund të shin kur gjohë me bo dhe u habitën, u mahnitën, betën pa tekst me atë që ndodhe. Sëpse pronë, kjo ara djesi ma mirë, bereqet, bollëk sa të tush, sot, u habitën, u mërzitën, dhe ju erdhë shumë keqë. Kure ponë, saba herët, se kur gjohë nuk ka u habitën dhe u befasun, me të keqë herët në të esullë, si thaj. Felemma rauha kalu, inna le dhalun dhe kure panë në kështo tokën të shkret kalu, thana ta me zveti inna le dhalun janë dy komete inna le dhalun ka thonë na e pas mi gabu arën se fillim nuk vu besu se ara e tim vasht disa komentatorë thonë qka thana e pas mi u udhen haqë kësemi pra pite nishoni edhe njerë qkem të ara kur shkun atje e ponë se që ajo është ara e timve, që ato janë megjit e timve, me të vërtet, pas ka shkru zjanë arën që e kanë. Komenti ditë kanë thonë, inna le dalun, kanë thonë, na me të vërtet, pas mi qenë të devijum, pas mi gabu shumë, kur thamë pramë dhe dje, se s'kina mi ndihmu asë një fukaras. Kale e usatuhum, elem e kullekum, leula të se bihun. Ju tha timve, njëni prej vlaznive, që ishte më i urtë, më i devotshëm. Ela me kullekum laula tusabbihun. A nuk ju thash unë? A nuk ju thash unë? A nuk ju përkujtova që ta përmendni ju Allahun Azza wa Jall? A nuk va bona me dije se duhet me pas frikën e Zotit dhe mos me bo kështu? Ama e shumta të hum. Shumica të fiton. Edhe atë shtinë në rreth dhe edhe ai hupi. Që do me thonën, se nuk është argument vetëm fjala. Nuk është argument kur jenë mesin e njerëzve, kur ata bëjnë të keshti vetëm me thonë, ej, kjo haram është, edhe me vazhdu ti bashkë me ata me bo harami. Si që ndohë sot me muslimat. O gjo shkova e festoj vitërëri, ju thash ketve se haram, a me dhajme ato bashkë. Nuk mjafton kjo vla. Se ty të ka pazabi i Zotit. Kini me pa ju nejsen lajme. Kini me pa nesër në lajme. Sa ndeshja është, sa rahja është, sa përdhunimi është, sa dehja është. Duke qenë njerëzit me inë që më tamam, mi bo këto, për një fejst pagane, nuk mundet njeri me kuptu.
Dhe nuk mjafton që dikush vetëm me fol, por çka? Edhe dush mundo për atë, më thonë në zvime juve. Dush mundo. E ki vllai këtimve nuk u don nga këta. Shkoj bashkë me këta edhe pse dje ju kishtë thonë se nuk ban me bo kështo. Ju kishtë thonë që me pas frikën e Zotit, ama shkoj edhe hisja e ati. O djek, u prish dhe ka plek së mundja që erdhë nga Allahu Azhajal. Këdhali ke l'adhab. Kështu vjen dënimi i Zotit. Sëtë Allahu Azhajal, wala adhabu l'akhirët e akbar lau kanu i'alamun. Sëtë djeni mirë se dënimi i ditës e gjykimit është më i madh sikur se njerëzit ta kishin ditë këtë punë. Sikur se njerëzit kishin qenë vetëdijshëm se dënimi dhe azabi i ditës së gjykimit është më i ashpër dhe më i vështirë. Nëse Allahu na zgjon që të na jap të mirat e dunjës dhe ahiretit, të na ruaj dinin dhe imanin, të na bën xhymert dorëdhënt, të na bën mirënjohës ndaj të mirave që ai na e ka dhënë dhe këtë mirënjohje ta shprehim me fjalë, me vepër dhe kudo që jemi dhe sido që jemi.